Në zgjedhjet lokale të 14 majit për bashkinë e Durrësit, përball njëri tjetrit do të garojnë kryetaria aktuale Emiriana Sako, që përfaqëson Partinë Socialiste, dhe Igli Cara i koalicionit Bashk Fitojmë. Pavarësisht përçarjes së Partisë Demokratike dhe më pas ndarjes së saj, demokratët kanë vendosur që në këtë garë përball majorancës të përfaqësohen me një kandidat unik, me ish deputetin Igli Cara. Në Durrës, të gjitha forcat politike opozitare u bën bashk duke mbështetur një kandidat të përbashkët, çka e bën garën shumë të fortë. Që me organizimin e primarave nga grupi i rithemelimit, ndonëse në garë me tre të tjerë, Cara konsideroi si kandidati më potencial. 14 maj është dita që na ndan nga Rama Dako Sako, i kthehet bashkia qytetarve. 14 maj do të jetë dita që do të na bëj bashk. Dhe me shpresën tek Zoti do të ndryshoj e përcaktoj shumë në jetën tona, sepse bashk fitojmë. Bashk për ndryshimin, bashk për fitoren. Rivalja e tij politike Emiriana Sako rikandidon për Bashkinë e Durrësit pasi fitoi në zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit të vitit të kaluar. Sako gëzon mbështetjen e kryeministrit Rama dhe të socialistëve. Mandati që na pret është një mandat me projekte, jo vetëm me bashkinë, po edhe me kryeministrin. Kemi hapur një kapitull të ri në zhvillimin e qytetit të Durrësit, me marinën turistike, me Porto Romanon, me projektin e stadiumit, me projektin e Kurudhës e shumë investime të tjera në infrastrukturë. Le të shkojmë gjithë së bashku në 14 maj të votojmë për Partinë Socialiste për të vazhduar projekte transformuese. Sondazhet tregojnë se në fakt diferenca midis dy kandidatëve për Bashkinë e Durrësit është shumë e vogël, çka e bën këtë garë më të vështirë dhe më të paparashikueshme. Rezultatet të tilla dëshmojnë se kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë, si dhe kandidatja e Partisë Socialiste, kanë dy shanse reale për të fituar. Që prej vitit 2000, Durrësi qeveriset nga socialistët, por në këto zgjedhje, janë njësër faktorësh që mund të ndikojnë në rezultat. Një nga projektet që pritet të realizohet mandatin e ardhshëm është ai që është vënë nën shënjestrën e akuzave të opozitës, por që mbrohet me forcë nga qeveria. Bëhet fjalë për investimin në portin e ri të Durrësit. Një tjetër faktor që pritet të ndikojë është edhe procesi i rindërtimit të banesave gjatë mandatit të fundit, duke qenë se Durrësi ishte edhe qyteti që rezulton si një ndër më të prekurit nga tërmeti tragjik i nëntorit të vitit 2019. Igli Cara, një demokrat që në vitet e para të pluralizmit politik, njeh mirë çdo rrugë dhe rrugicë të Durrësit. Jetën e tij e ka lidhur me qytetin bregdetar, i cili e zgjodhi 2 herë deputet. Ai i njeh mirë problematikat e qytetit dhe bashk qytetarëve të tij ndaj dhe premton ndryshim për t'ia kthyer Durrësin atyre. Megjithatë, përmes pikave të programit për Bashkinë e Durrësit, Igli Cara ka premtuar se vetëm brenda 2 viteve do të mbyllë të gjitha plagët e shkaktuara nga tërmeti. Cara shprehet se programi i tij Durrësi 2023-2027 është shumë më i gjerë dhe kërkon votën e durrësakëve për ta ndryshuar qytetin në 4 vitet e ardhshme. Si do të ndryshojmë Durrësi në 4 vitet e ardhshme? Brenda 2 viteve mbyllim të gjithë plagët e shkaktuara nga tërmeti në qytetin tonë. Zgjidhim përfundimisht problemin e përmbytjes në qytet. Ulim taksat dhe tarifat vendore. Në programin tim Durrësi 2023-2027 përcaktohen dhe sfidat të tjera të përbashkëta.